Marrëveshja e dytë, që i shërben një bashkëpunimi më thellë, ka të bëjë me ndarjen e informacionit në kohë reale të çmimeve për produktet bujqësore. Marrëveshje që ngrej një sistem të integruar informimi bujqësor mes të dy ministrive, shkëmbimin për të dhënat statistikore në mënyrë që ne të kemi një sistem bashkohor, si dhe më pas ngritjen e rrjetit të dhënave të kontabilitetit të fermës, pra FADN-n.